Al Vastore. Nësë nuk do një të ndëgjoni zërin, ulleni volumin dhe ndjekin një historin vetëm për mes shkrimit. Përshëndetje, desha të ndaj një histori timen me ju. Jam një vajzë 24 vjeçare. Jetoj në shtëpi me babai, nënën dhe të dy gjyshërit. Jemi një familje shumë e lumtur. Të gjithë punojmë dhe kemi një jetë të mirë. Unë vija në shtëpi më herët se nëna dhe babai. Dhe një dit, na liruan shefat 3 orë para orarit. Sepse nuk kishim material për të punuar. Dhe u ktheva në shtëpi. Hyra brenda. Dhe shkova direkt në dhomën time. U shtriva dhe porria në telefon. Deri sa fillova të ndëgjoja disa zëra. E pash që dikush është në shtëpi. Ku shkova tek dhoma e tyre, ishte vetëm gjyshi. Ai kishte lëshuar një film në televizion, që ka në dhomë, një film të nxehtë. Dhe pleste me vete. Pasi që nuk e dente, që unë jam këpyrë. Konte, asëm kur ta kisha edhe unë dikë këtu momente. E ti tregoja si kryhet kjo puno. Në fakt, gjyshi gjithmonë është quar për marakli. Por nuk e kishte shprehur asnjëherë prej meje. E shikoja nga dera, ai nuk më shete. Dhe nëzori shkopin e ti e prekte me dorë. Dhe gjatë tërkohës, thante, si kur ta kisha dikë. Të them të drejten, është 71 vjeqarë. Por edhe zot një tjaf. Në thash me vete, pse më s'ta provoj? Edhe shkova e zura me shkap për dore. A ju skoq? Në thash, më s'ta ndinë gjësh, se pra fun erdha.
U lapur, lapuja lëpi, shkopen. A i me largon ta, sepse marrohet. I thash, eja këto, se kemi punë, edhe qeshja, dhe sa i u lirua me mua. Dhe filloj t'i pëlqej. Më pas, u ullam bi shkopin e ti. E futa nga dal dhe lëvezja bi shkop. Dhe hajnë zëhe shumë, dhe thante me vete, këtë dit e kam pritur. Unë besa ime e bukur. Ishte diçka që mua nuk më pëlqen të fare. Ndërsa ti po. Kështu vazhduam për 30 minuta. Dhe më pas, lëm kujti i bardh. Filloj të delte. Aty u ngrita dhe i solla një faculet për ta fshirë. Të nesër më zot një aplak, më tha, dua prap. Ashtu i thash gjysha. Njëherë, vjen vera ka dera. Por më duket se dëshiron atë shumë. Sa i thash, do t'a bëj qefen, nëse me jep disa para nga kursimet e tua. Ai me tha, merre, për pasurin, do t'a lë ty. Vajza ime e bukur. Dhe ashtu ndodhe, a e mala për pasurin mua. Por më e rëndësishmja është që a i po kërkon prapë, me kry atë punën me mua. Por onë, nëse dani që ke histori të vazhdoj, atëherë bëje një videon like. Ndërsa, nëse nuk dani të vazhdoj, atëherë bëje një subscribe.